Gjatë mandatit ton 4 vjeçar, në bujqësi do të ketë alternativa. Buxhetin ekzistues do të arrisim për 50%. Për të parë në komunën e Thërndës do të jenë të punësuar 5 ekspertë të bujqësisë në kuadër të krijimit të odës së bujqësisë së Thërndës, të cilët do të ndihmojnë me ide projekte subvencione për konsolidimin dhe fuqizimin e ekonomive dhe bizneseve tuaja familjare, mbështetje dhe sigurimin e ujitjes së tokave, infrastrukturës rrugore, të fermave, të serave, sillen e marketingun e prodhimeve tuaja bujqësore, paketime, etiketë e brendime. Alianca për ardhmërinë e Kosovës. Ndryshimi ka filluar. Për Suharekën, voto Valim Huarremaj. Voto numrin 50.